Federata për Shqiptare Vatra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka organizuar promovimin e monografisë Kristof Loqi, Koha dhe vepra e tij letrare të profesore asociuar doktore Jonela Spaho. Në këtë studim paraqitet dieta dhe vepra që Kristof Loqi ka dhënë për Vatrën në gazetën Dielli, por edhe në fusha të tjera si në politik, komedi, jurisprudencë, dramaturgji, poezi, por edhe në funksionet larta shtetërore si ministri i arsimit, deputet dhe këshilltar shteti. Të ftuarit kanë shpalosur vlerat që ky libër ka kushtuar kësaj figure, nga më të spikaturat në vitet 20-30 në Shqipëri. Sipas studiuesve në këtë monografi, profesori asociuar doktor Jonela Spaho ka vënë në fokus studimor përpjekjen për të hulumtuar mbivecorit stilistikore, larmishmërinë tematike, trajtimi i subjekteve dhe identifikimi i krimtarisë si Kristof Loqit. Në këtë promovim të Federatës Vatra kanë qenë të pranishëm studiues të letërsisë, gazetar, artist, diplomat dhe personalitete të shquara shqiptarësh në diasporë. Në fjalën e saj, autori i librit Spaho ka shpalosur për pjesëmarrësit kontributin e panjohur të Kristof Loqit.